Nga o Henry, Rruget e fatit. Përpara meje shtrihen rrugët, po ku të shkoj? Zemra besnike e ylli dashurisë më ndrin kur do herë rrugët më tregojnë në luftë ta gjej si këngë ta thurë unë fatin tim. Nga vjershat e pabotuara të David Minjos. Kënga mbaroi, fjalët ishin të Davidit, por melodia ishte marrë nga një këngë fshatarake. Shoqëria e mbledhur rreth Ruezës së Hanit rrahushu plakat me gjithë zemër, aq më tepër se poeti i ri kishte paguar verën vet. Vetëm noteri zoti Papino tundi pakës kokën kur dëgjoi këtë vargje, sepse ai së pari ishte njeri i dhënë pas librave, edhe së dyti nuk u ftua të pinte me të tjerët. Davidi doli në rrugën e fshatit, ku freskia e natës ja shpërndau avojt e verës. Atëherë i ra ndërmend se atë ditë ishte zënë me Ivonën, edhe kishte vendosur që sa të ngrysej të ikte nga shtëpia për të kërkuar lavdi e nderime në botën e madhe larg fshatit. Kur vjershat e mia të jenë në gojë të gjithëve, tha me vete duke u rrënqetur nga ngashërimi, ajo ndofta do të pendohet për fjalët e ashpra që më tha sot. Përveç atyre që bënin potere në han, mbar fshati kishte rënë në gjumë. Davidi hyri vjetur asin në dhomën e tij, në skutën e vogël të një kasolleje, përbri shtëpisë, edhe mbështolli me shamia të pak plaçka që kishte. Pastaj e hodhi boçën mi e shkop, doli në rrugë edhe u nis nga fshati e Vernua. Kur kaloi përpara stanit të dhënëve të dhënëve që kulloste për ditët që shpërndaheshin shpatit, kur vetëm uli e shkruan të vjershën copa letrën në dritaren e Ivonës, pa dritë. Vendosmëria e fortë ju lëkund nga një dobësi e papritur. Drita ndoshta tregonte se Ivone nuk e zinte gjumi, se ishte penduar për fjalët rënda dhe fyse që i tha në mëngjes, dhe se të nesërmen. Ja, tashti e kishte vendosur. Vernua nuk ishte vend për te. Nuk ishte njëri që të kuptonte në mendimet e tij. Në rrugën që i shtrihej përpara e prisnin fati dhe ardhmja. Në shkëlqimin e mekur të hënës, rruga përshkonte fushën që zgjatej e drejtë si brazda një përmende. Fshatarët thoshin se rruga të shpinte në Paris, edhe këtë emër poeti ja po shpëriste vetes shpeshherë duke ecur. Davidi nuk ishte larguar kur kaq shumë nga fshati. Rruga në të majtë. Rruga vazhdonte një 3 milje dhe pastaj kryqëzohej në kënd të drejtë me një rrugë tjetër më të gjerë. Davidi nguroi për një çast, po pastaj mori rrugën që të shpinte në të majtë. Në pluhurin e kësaj rruge dukeshin gjurmët e rrotave të një karroce të rëndë që kishte kaluar para pak kohe. Ndonjë gjysmore më vonë, gjurmët u vërtetuan, se u duk një karrocë e madhe që kishte ngecur në një prua të cekët rreth një kodre. Karrocieri dhe kalorësi bërtisnin dhe i tërhiqnin kuajt për fareri. Buzë rrugës qëndronte në këmbë një burr shtatgjatë, i veshur me një kostum të zi, edhe një zonjë dobët, e mbështjellur me një mantel të lehtë që i binte gjerë në fund të këmbëve. Davidi e pa se shërbëtorët nuk ja dilnin në krye punës, dhe pa e zgjatur vendosi t'u ndihmonte. U tha kalorësve që të pushonin edhe të mos i friksonin kafshët me britma të kota, por të linin karrocierin që t'i nxiste kuajt me zërin e tij të njohur. Davidi mbështeti supin e fuqishëm prapas karrocës, edhe me një shtytje të vrullshme karroca rrëshqiti përsëri në tokë të thatë. Kalorësit u hypën kuajve. Davidi qëndroi për një çast me dyshas. Burri shtatgjatë i bëri me dorë. Hypni në karrocë, i tha ai me një zë të trashë të ashpër që i përshtatej figurës së tij. Ishte zëri i një njeriu të mësuar të urdhëronte. Ngurimi i poetit që i shkurtër. Tek hipte në karrocë, Davidi dalloi si nëpër mjegull një zonjë që rrinte në fronin e pasëm. Deshi tuli përballë saj, kur zëri fuqishëm e shtrëngoi të bindej përsëri, uluni para zonjës. Zotëria ul me trupin e tij të rënd në fronin e përparëm. Karroca u nis edhe zuri të ngjitej kodrës. Zonja ishte strugur në një qoshe dhe rrinte në heshtje. Davidi nuk mund ta merrte me mend, ai ishte kaluar në moshë apo e re, por kundërmimi i ëmbël që mbanin rrobat e saj e nxiste fantazinë edhe e bënte të mendonte se aty fshihej një fytyrë e hijshme. Një aventurë të tillë, Davidi kishte paraftuar prej kohësh, por ende nuk kuptonte gjë, se shokët e udhëtimit nuk folën asnjë fjalë.
Pas një ore Davidi pa nga dritarja se karroca po ecte me shpejtësi nëpër rrugët e një qyteti. Pastaj ajo ndaloi përballë një shtëpie të mbyllur, nga e cila nuk dilte asnjë rrezë drite. Karrocieri zbriti njëherë dhe zuri i trogiste derës me padurim. Lart u hap një dritare mbërthyer me hekura dhe zgjati kokën një burr me një skufje nate të bardhë. Kush jeni ju që shqetësoni natën njerëzit të ndershëm? Shtëpia ime është mbyllur. Udhëtarët e ndershëm nuk enden natën. Pushoni së trokituri edhe shkoni në punën tuaj. Hape derën, thiri karrocieri me zot lart. Hapni derën im zotit, markezi dë bo për ty. Ah, u dëgjua zëri që lart. Ju kërkoj 1000 herë ndjesë im zot. Ku më shkon të mendja mua gjorit kaq vonë? Dera do të hapet mirë im zot, edhe shtëpia ime qofte juaja. Nga brenda u dëgjua kërkullitja e një zinxhiri, përplasje një shuli dhe dera u hap. Duke u rrënqetur nga të ftohtit dhe nga shërimi, në prag të derës qëndronte i zoti i shishës së argjend, i veshur përgjysëm me një qëri që i dridhej në dorë. Davidi zbriti pas markezit. Jepini dorën zonjës, e urdhëroi ky. Poeti u bind edhe ndiu dorën e saj të vogël që dridhej kur po e ndihmonte të vinte këmbën në tokë. Hyni brenda, që urdhëri i dytë. Ndodheshin në sallën e madhe të hanit. Në mes të sallës qëndronte një tryezë e madhe prej lisi. Burri shtatgjatë ul në një karrige përpara tryezës. Zonja e lodhur nga rruga ul në një karrige tjetër pranë murit. Davidi qëndronte në këmbë edhe mendonte si gjente një shkak që të ndahej prej tyre dhe të vazhdonte rrugën. Im zot, tha i zoti i hanit, duke u përkullur gjerë në tokë. Po ta kisha pritur këtë nder kaq të madh, do t'i kisha të gjitha të shtruara. Tash ti veç në qoftë se urdhroni, kam verë dhe zok pulet të ftohtë dhe ndoshta qërinj, tha markezi duke hapur gishtat e dorës së tij të bardhë dhe të trash me një lëvizje urdhruese. Si urdhronim zot? I zoti i hanit u kthye me një 12 qërinj, i ndezi edhe i vuri mbi tryezë. Në qoftë se urdhroni të provoni ca verë burgonje, se kam këtu një vozë. Qërinj, e priti zotëria duke hapur prapë gishtat. Si urdhroni, tani erdha im zot. Në sallën e madhe filluan të vizullonin edhe një 12 qërinj të tjerë. Trupi i rënd i markesit rrinte si shkëm mbi karrige. Ishte veshur me robe të zeza, të shtrenjta nga koka gjerë te këmbët, përveç mëngëve dhe qafore së bardhë si bora. Edhe tryezën dhe klefin e shpatës i kishte të zezë. Fytyra e tij shprehte një mendje madhësi përbuzëse. Majat e mustaqeve të drejtura përpjet çiknin gati te syt, që vështronin me shprehje përçmuese. Zonja nuk lëvizte nga vendi. Tani Davidi e pa se ajo ishte një vajzë e re, edhe kishte një bukuri prekse dhe tërheqëse. Si ta thonë emrin dhe me se merreni? Me quajnë David Minjo dhe jam poet. Mustaqet e markezit u përdrodhen gjera fërsydhe. Po si nxjerr bukën e gojës? Jam bari, kullos dënë të timeti, ju përgjigj Davidi, duke mbajtur kokën lart, por faqet ju përskuqen. Atëherë dëgjo këtu poet, a bari qofsh, ta dish fatin që të ka qelluar sot. Kjo zonjë është mbesa ime. Zonjusha Lucide Varen, rrjedh nga një familje fisnike dhe ka 10.000 franga të ardhura në vit. Bukurin i eshe vetë. Në qoftë se të gjitha këto të mira i mjaftojnë zemrës së një bariu, ti fol vetëm një fjalë, dhe ajo bëhet gruaja jote. Mos ma prit fjalën. Sonte e shpura të kështjella e kontit do Vilmor, të cilit i kisha premtuar dorën e saj. Miqt ishin mbledhur, prifti po priste. Ceremonia martesës saj me një burr fisnik dhe të pasur si ajo, po kryhej. Mirë po nuk ish, kjo zonjushe, aq zemërbut dhe e bindur, mu hodh si e gërsirë, me paditi për mizori e krime, dhe për para priftit, që kishte mbetur gojë hapur nga abia, hëngri fjalën që kisha dhënë. Atëherë u betova për 1000 dreqër, se do të jepja për gruat parit që do takonim pasi të largoheshim nga kështjella, qoftë princ që mërdjekës a vjedhës. Ti o bari, je i pari që po takojmë. Zonjusha do të martohet sonte.
në mos me ty me një tjetër. Ke 10 minuta kohë për të menduar edhe për të marrë një vendim. Mos mërzit me fjala pyetje, vetëm 10 minuta ke, o bari. Edhe ato po kalojnë. Markezi era tryezës me gishtat e tij të bardhë, si t'i binte një daulleje. Pastaj heshti dhe e zuri të priste. Ai shëmbëllente një shtëpi të madhe me dyert dritare të mbyllura. Davidi deshi të fliste, por qëndrimi i atij burrit të madh i zuri fjalën në gryk. Ai u shtang pranë karrigës së zonjës. Zonjushe, tha pastaj, duke u përullur përpara saj edhe duke u habitur dhe vet nga fjalët që po i vinin aq rrjedhshëm përpara kësaj krijese të hishme dhe elegante. E thash se jam bari, por në ëndër nganjëherë më bëhet se jam poet. Në qoftë puna poetit të adhuroj dhe të përullet përpara të bukurës, atëherë kjo ëndër tani po vihet në jetë. A mund t'ju shërbej zonjushe? Gruaja e re i hodhi një vështrim me sy të trishtuar, në të cilin kishin shterrur lotët. Fytyra e tij ballhapur dhe frymzuar, e ngrysur nga kjo ngjarje e rëndësishme, shtati i tij i fortë dhe i drejtë, simpatia që shkëlqente në sytë e kaltër, apo ndoshta nevoja që pas kaq kohe të gjente një ndihmë edhe të dëgjonte një fjalë të mirë, e ngëshëruan zonjën aq shumë sa shpërtheu në vaj. Zotëri, tha ajo me një fije zëri, qenë këni burri drejtë dhe zëmërmirë, ky është ungji im, vëllai i Timeti, i vetmi njeri i gjakut tim që më ka mbetur gjallë. Dikur ai dashuronte nënën time, edhe tani më urren mua se ngjajja e saj aq shumë. Ai më ka nxjerr jetën, më zot merre qoftë edhe nga një shikim i tij. Kur më parë nuk kam guxuar t'i kthej fjalën atij. Sonte veç donte të më jepte një burr 3 herë më të madh se unë. Më falni për mërzinë që ju shkaktoi zotëri. Ju, është e ditur, nuk do të ta bëni këtë hap të shmendur, në të cilin përpiqet t'ju shtyej ai. Më lejoni të paktën t'ju falenderoj për fjalën fisnike. Ka kohë që nuk më ka folur njeri kështu. Tashti në sytë e poetit shkëlqente diçka që ishte më shumë se zemërgjerësi, me se dukej do t'ishte me të vërtet poet, se Ivona ishte harruar. Kjo bukurie rrallë e kishte rrëmbyer me hiret dhe freskinë e saj. Kundërmimi i hollë që vinte nga rrobat e zonjës i kishte mbushur shpirtin me një ngashërim të çuditshëm. I hodhi gruas së re një vështrim të ëmbël dhe të ngrohtë, të cilën ajo e priti me mirënjohje. 10 minuta, tha Davidi, më janë dhënë për të bërë një punë që nuk do ta kisha kryer as brenda shumë viteve. Nuk e them se ju më shëroj zonjushe, se kjo nuk do t'ishte vërtet. Unë ju dashuroj. Nuk mund t'ju kërkoj ende dashuri, por lejo më ne t'ju shpëtoj nga ky njeri mizor, edhe me kohë dashuria mund të lindi. Mendoj se më pret një e ardhme, se nuk do jem gjithnjë bari. Gjërat kohë do t'ju dashuroj me gjithë zemër, edhe do të mundohem t'ju a bëj jetën më pak të trishtuar. A do ma besoni fatin tuaj zonjushe? A, ju do të flioni veten nga dëmshuria. Nga dashuria, koha po thuaj mbaroi zonjushe. Do t'ju vi keq që do të më përbusni. Do t'jetoj vetëm për t'ju bërë të lumtur, për t'u bërë i denj për ju. Dora e saj e vogël dhe delikate doli nga manteli dhe preku dorën e tij. Do t'ju besoj, tha ajo me një fije zëri. Do t'ju besoj jetën time. Dashuria, ajo nuk mund t'jetë dhe aq larg sa mendoni. Të largohem një herë nga ato sy që më kanë nën pushtetin e tyre, se do t'i harroj të gjitha. Davidi u ndal përpara markezit. Figura e zezë lëvizi, edhe sytë përçmues i hodhën një vështrim orës së madhe të sallës. Kanë mbetur dhe 2 minuta. Një bariu ju dashkan 10 minuta që të vendosja do të marrë një grua të bukur dhe me pajë të majme. Fol për o bari, a pranon ta marrësh zonjushën për grua? Zonjusha, tha Davidi duke qëndruar në këmbë me krenari, më nderon duke pranuar të bëhet gruaja ime. Lumë goja, tha markezi. Ti zoti bari, me qenë ke njeri i rrahur. Zonjushës mund t'i kishte rënë shorti dhe më keq. Dhe tani ta kryem këtë punë sa më parë që ta lejoj kisha a djalli. I ra tryezës me dorezën rënd të shpatës. Me njerë ardhi zoti Hanit me qirinj të tjerë, duke shpresuar të plotson të trillet e zotërisë rënd. Me gjej një prift, i tha markezit zotit Hanit që dridhej si shufra në ujë. Një prift, a more vesh?
Brënda 10 minutave e dua priftin këtu, se ndryshe, i zoti i hanit lëshoi qirin që mbante në dorë dhe odha këmbëve. Erdhi dhe prifti, i përgjumur e me sytë e enjtur. Ai i bëri David Mignon dhe lysi dhe varenën, burë e grua. Futi në xhep një monedhë ari që i hodhi markezi dhe u zhduk përsëri në errësirën e natës. Verë, urdhëroi markezi duke shtrirë gishtat kërcënues drejt zotit hanit. Mbushi gotat, tha ai kur u soll vera. Markezi rrinte në krye të tryezës, në dritën e mekur të qerinjve si një shkëmbiziprat, helm dhe krenari. Ai të kujtonte një dashuri të vjetër të kthyer në farmak, që i pikonte nga sytë sa herë që shikonte të mbesën. Zoti Minjo, tha ai duke ngritur gotën, prit një herë, sa ti rreshtoj disa fjalë dhe pastaj pi. Ti ke marrë për grua një femër që do ta nxjijë dhe helmoj të rjetën. Gjaku që i rrjedh në dej është trashëgimi i gënjeshtrës më të zezë dhe i kopit më të tmerrshëm. Ajo do t'ju mbuloj me turp edhe do t'ju abrej zemrën me shqetësim. Djalli që ka në trup i duket në syt, i çfaqet nga lëkura dhe i flet nga goja, e cila sapo hap për të mashtruar një bari. Ky është urimi që kisha për të bërë, zoti poet, për një jetë të lumtur. Pije gotën. Më së fundi zonjushe ju hoqa qafe. Markezi rrëkëlleu gotën. Një klith me mbytur hidhrimi, si nga një plag e papritur, u dëgjua nga buzët e vajzës. Davidi me e gotë në dorë bëri 3 hapa përpara dhe i doli markezit ballë për ballë. Tani qëndrimi i tij shëmbëllente pak më një bariu. Sa po më nderua duke me quajtur zotëri, tha Davidi i qetë. Prandaj lejo më të shpresoj se martesa ime me zonjushën më ka vënë pakës më afër jush, në mos drejt për së drejti të paktën tërthorësi. Me afër këmbësuoj, se më ka dhënë të drejtën të dalë përpara juve me një çështje të vogël që duhet të zgjidh. Mund të shpesosh o bari, ja priti markezi me taldi. Në qoftë puna kështu, tha Davidi, duke ja derdhur verën në sy tallës që vështronin me përbuzje. Në qoftë puna kështu, a do të keni mirësinë të matini me mua? Tërbimin zotërisë së rënd shpërtheu në një mallkim të papritur që gjëmoi në sallë si buçitja e një briri. E nxorri shpatin nga milli i zi, duke thritur zotin e hanit që nuk pati kohë t'u ambathte këmbëve. Sill këtu një shpat për këtë budallat pak dhëndër. Ai u kthye zonjës me një të zgërdhyer që i ngriu gjakun dhe i tha: Po më hapni punë zonjë, po e shoh se u dash ka që sonte t'ju gjej një burr dhe t'ju bëj të ve. Nuk di të përdor shpatën, tha Davidi, edhe u skuq kur e tha këtë përpara zonjës së tij. Nuk di ta përdorësh shpatën, ja përsëriti fjalët metalli markezi. Mos don t'i thyej mbrinjët njëri tjetrit me kërbaç si fshatarët? Ej, François, më sill këtu një pistolet. Një kalorës i solli 2 pistoleta të mëdha dhe të shkëlqyeshme të zbukuruara me lajla e argjendi. Markezi e hodhi njërin Davidit në dorë, dil në anën tjetër tryezës. Edhe një bari ditë luaj këmbëzën e pushkës. Pak kush ka nderin të vdes nga arma e familjes do bo për ty. Bariu dhe markezi qëndruan përballë njëri tjetrit në të 2 anët të tryezës së gjatë. I zoti i hanit me anktin e tmerrit lëviste gishtat në ajër dhe belbëzonte: Im zot nuk e përëndi, mos në shtëpinë time, mos derdh një gjak, do ma rënoni hanin. Por një vështrim i rrepti markezit i ngriu gjuhën. Burracak, ja priti markezit dhe bë për ty. Pusho se kërkollitur i ma të dhëmë të tu dhe na jep shenjen në qofsh i zoti për kaq gjë. I zoti i hanit ra në gjunjë. Nuk ishte i zoti as të bzante. As fjalë, as tinguj, nuk i shprehte goja. Me gjithë këtë, duke i sigur bëgjeste, kërkonte paqë për shtëpinë dhe hanin e tij. Shenjën do ju ja punë, tha zonja me zot të qartë. E ju ngrit edhe shkoi e puthi me ëmbëlsi Davidin. Syti shkëlqenin edhe faqet ishin skuqur flak. Ajo qëndronte te muri edhe kur burrat filluan të ngrenin pistoletat, numëroi. 1, 2, 3. 2 të shtënat u shtuan aq afër njëra tjetrës, sa flaka e qerinjve u drodh vetëm një herë.
Markesi që ndronte në këmbë, buzëqeshur, duke mbështetur dorën e majtë me gishtat hapur në një skaj të tryezës. Davidi shtangu në këmbë edhe rrotulloi kokën shumë ngadalë, duke kërkuar me sy të shoqen, pastaj u shëmpërdhe, si bie një robë e varur në mur. Me një klithmë të mbytur tmerri dhe dëshpërimi, e vajza që mbeti e ve, rendi dhe u përkulsi për ati. I gjeti plagën, edhe pastaj ngriti sytë lartë me atë vështrim të trishtuar që kishte edhe më parë. Mu në zemër, përshpëriti ajo me një zë të mekër. O, zemra ati. E jani, buqiti zëri trashi markesit. Hipni në karocë. Agimi nuk do t'ju gjej në dorën time. Edhe njëherë do të martoheni brenda kësaj nate. Të parin që të gjejmë, zonja ime, qoftë kusara, bari, edhe po të mos na dalë në rrugë njëri tjetër, atëherë do t'ju marrë për grua shërbëtori që më hap derën, hipni në karocë. Markezi i madh sa një shkëmbë i pamëshirshëm, zonja mbështjell përsëri në misterin e mantelit, karrocieri që mbante armët, të gjithë dolën nga hani për të hipur në karrocën që i priste jashtë. Rrokullima rrotave të rënda ushtojnë nëpër rrugët e fshatit të përgjumbur. Në sallën e madhe, i zoti i hanit shishi argjend, kishte mërthyer duart edhe shikonte trupin e poetit të vrarë, ndërsa flaka e të 24 qerinjve dridhej dhe vizllonte mbi tryezë. Rruga në të djathtë. Rruga vazhdonte për një 3 milje, edhe pastaj kryqëzohej në kënd të drejtë me një rrugë tjetër më të gjerë. Davidi nguroi për një shast, po pastaj mori rrugën që të shpinte në të djathtë. Nuk e dinte se ku të shpinte ky rrugë, por kishte vendosur që kësaj nate të shtyhej sa më larg Vernuas. E bëri 1 milje dhe pastaj arriti te një kështjellë e madhe, ku dukeshin shenja se para pak kohe ishte kremtuar një festë. Nga dritaret shkëlqenin drita, nga porta e madhe shquheshin gjurmë karrocash. Pas 3 miljesh të tjera, Davidi u lodh. U ndal dhe dërmiti për një copë herë buzë rrugës, në një shtroje prej degësh dhe pishe. Pastaj brofi në këmbë dhe eci përsëri rrugës së panjohur. Kështu për 5 ditë ai shtektoi në rrugën e madhe, duke u ndaluar për një sy gjumë në shtrojet e buta që i kishte përgatitur natyra apo në mullarët e kashtës, duke ngrënë bukën e zezë të fshatarëve mikpritës, duke pirë ujë nga kroji nga matarja ndonjë barioze më mirë. Më së fundi ai ka përceu një urë edhe vuri këmbë në qytetin gëzmor, që ka kurorzuar me gjëmë e dafina më shumë poet se e gjithë bota tjetër. Davidit zurit i merrej fryma kur Parisi e përshëndeti, duke i kënduar me zë të ulët këngën e tij, këngën e zërave që gumxhinin, e hapëve që ushtinin dhe e rrotave që kërkollinin. Davidi zuri një dhomë në katin më të lartë të një shtëpie të lashtë në rrugën Konti, edhe si ul në një stol për i druri, ju përveç të shkruarit të vjershave. Rrugën në për cilën dikur endeshin qytetar të pasur dhe të njohur, tani ishlën pas dore, dhe u kish mbetur trashëgim prej skamanëve. Shtëpit ishin të larta, edhe të kujtonin fisnikëri të rënuar. Shumë prej tyre ishin të zbrasta, përveç plurit dhe merimangave që kishin endor cërgat e tyre. Natën dëgjoi tringëllima shpatave që përpiqeshin, dhe jona britmave të ngjirura të rreth skamanëve që endeshin han më han. Në atë rrugë që në të kaluarën shkelej vetëm nga njerëz fisnik dhe hierënd, tani venin e vinin pjanec të fliqur të pështirë. Davidi vetëm këtu gjeti një strej që të pajtoi me kuletën e tij të lehtë. Drita e diellit dhe drita e qeriut e gjenin atë të përkulur me penë të letër. Një pasdite kur po kthehej nga një ekspedit furnizimi me një bukë ca gjisë dhe një shishe verë të hollë, duke u ngjitur shkallëve të errta, ai takoi, apo më mirë ndeshi, në një këmbë shkallë një grua të re, edhe aq të bukur, sa nuk mund ta merrte me mend as imagjinata e flaktë një poeti. Nën mantelin e saj të gjatë dhe të errët dalloi një robi kushtueshme. Sytë e gruas lëviznin orëçast për çdo ndryshim të mendimit, dukeshin herë trumbullak dhe të pavajshëm si të një fëmije, herë të zgjatur dhe të rreqës si të një ciganeje. Një dorë e saj mbante ngritur fustanin, duke zbuluar një këpucë të vogël me tak të lartë
dhe me lidhsa të zgjedhura, zbukuri hynore që ishte. Ajo nuk ishte bërë për të përullur, po për të magjepsur dhe për të urdhruar. Ajo ndoshta e kishte vënë re Davidin që po ngjitej edhe e kishte pritur këtë ndihmën e tij. Zotëria duhej të falte si kishte zënë rrugën, por këpuca e prap, ç'të bënte shkreta? Këpuca nuk rrinte kurrë e lidhur. Po të kishte zotëria mirësinë, poetit I dridheshin gishtat kur kapi lidhsat e pabindura. Ja ndjente zemra rrezikun dhe deshit ikte, por nuk e lan ato sytë zgjatur dhe tërheqës si të një ciganeje. U mbështet mi parmak, duke shtrënguar në dorë shishën e verës së holl. Sa I mirë qenë keni, tha ajo duke vënë bursën në gaz. A banon zotëria juaj në këtë shtëpi? Po zonjë, po, në këtë shtëpi zonjë. Mos banonin katin e tretë atëherë? Jo zonjë, unë banoj më lartë. Gruas ju dorodhën gishtat nga një ngashërim I fshehtë. Më falni se nuk më përket të bëj kësi pyetjesh. A do të më ndjej zotëria juaj? Sigurisht, nuk më ka as pakije të pyes se ku banoni. Jo zonjë, mos thoni kështu, unë banoj. Jo, mos më thoni gjë. Të shtje e shoh se pas kam gabuar. Kur e shtja vetë që kam për këtë shtëpi, edhe për gjithë ata që ndodhen brenda saj, nuk do të më hiqet kurrë. Dikur kjo ishte shtëpia ime. Shpesh vi këtu vetëm për të ndëruar përsëri ato ditë të lumtura. Qoftë ky një farë shfaqësimi për mua. Më lejoni atëherë t'ju them se nuk është nevoja për asnjë shfaqësim. Ja priti duke bërgëzuar poeti. Unë banoj në një dhomë të vogël në krye të shkallëve. Dhomën përballë? Pyeti zonja duke kthyer kokën më njanë. Jo, në dhomën prapa zonjë. Zonja lëshoi një pëshërtim që ta ndjente veten të lehtësuar. Nuk po ju ndaloj më gjatë zotëri, tha ajo, duke shikuar me sytë e saj trumbullak dhe të padellëzuar. Të keni kujdes për shtëpinë time. Për fat keq, tani më kanë mbetur vetëm kujtimet për të shmallur. Lam të mirë, edhe pranoni falënderimet e mia për mirësinë tuaj. Ajo është duke lënë prapa hir në një buzëqeshje edhe kundërmimin në një parfume të hollë. Davidi ju ngjit shkallëve si për gjumër. Gjumi kaloi, por buzëqeshja dhe parfumi e ndiqnin dhe nuk I ndaheshin kurrë. Kjo zonjë që nuk e njihte e frymëzonte për elegjira mbi sytë magjepsës, për këngë mbi dashurinë që të pushton shikimin e parë, për ode mbi kryshetat e mahnitshme dhe për soneta mbi pantoflet që mbathnin këmbët e vogla. Dukej se ishte poeti vërtet, se Ivona ish harruar. Kjo bukuri e rrallë kishte rrëmbyer me hiret dhe freskinë e saj. Kundërmimi I hollë që vinte nga rrobat e zonjës I kishte mbushur shpirtin me një ngashërim të çuditshëm. Një natë, 3 veta u mblodhen rreth një treze në një dhomë që ndodhej në katin e tretë të të njëjtës shtëpi. 3 karriget, tryeza dhe qiriu që rrinte I ndezur sipër saj përbënin të gjitha orëndit. Njëri ishte një burr I madh I veshur me zeza. Fytyra e tij ishte një shprehje krenarie përçmuese. Majat e mustaqeve dredhura lart gati I siknin sy tallës. Tjetri ishte një zonjë, e re dhe e bukur, me sy që mund të ishin të rumbullak dhe patkeq si të një fëmije, ose të zgjatur dhe tërheqës si të një ciganeje, por që tani ishin të mprehtë dhe plot ambicie, si sytë e çdo të përbetuari tjetër. I treti ishte njëri veprash, një luftëtar, një njeri që zbaton me trimëri dhe pa durim urdhrat e marrura, një burr që bren hekur me dhëmb. Zonja dhe ai vigani me zeza e quajnë natë kapiten Derol. Ky burr I ra tryezës me grusht dhe tha duke përmbajtur tërbimin që I gufonte në krahor. Sonte kur të vej në meshën e mesnatës. U mërzitet duke përbetuar pa nxjerrë gjë në krye. Me janë mërzitur shenjat, shifrat, takimet e fshehta dhe gjepurat e tjera. Le të jemi pra tradhtar të ndershëm. Në qoftë se duhet të shpëtojmë Francën nga tirani, le të ham kokën haptazi, edhe të mos rrim duke vënë gracka kurthe. Pra sonte them unë, fjalën unë e mbaj, do ta vras me dorën time, sonte kur të shkoj në kish. Zonja u kthye nga ai me një vështrim të përzemërt. Gruaja, edhe e përbetuar, nuk mund të rrinte pa adhuruar guximin e papeshuar. Burri në zeza drodhi mustaqet. I dashur kapiten, tha me një zë të trash për të zbutur nga edukata, kësaj here jam I një mendimi me ju, nuk fitohet gjë duke pritur.
Kemi mjaft troje të pallatit që janë bërë me ne dhe mund të veprojmë pa na hyrë gjëm në këmbë. Sonte, tha dhe njëherë tjetër kapiteni Derol, duke rënë poshtri tryezës. Markez, i dëgjuat fjalët e mia, do ta vras me këtë duar. Tashti tha burri i madh me një gjysmë zëri, tashti del një punë tjetër. Duhet të çojmë fjalë për krahasve që kemi në pallat dhe të miremi vesh për shenjen. Njerëzit tanë me besnik duhet të shoqërojnë karrocën mbretërore. Mirë po, kush pun të shkoj sonte gjerte porta jugut? Ati ndodhet Ribu, ti dërgojmë atij një letër, se pastaj do të na shkojë mbar gjithë puna. Letrën ju e dërgoj unë, tha zonja. Ju kontesh? Pyeti markezi duke ngritur vetullat nga abia. Besnikëria juaj është e madhe. Këtë dim, por dëgjoni këtu, ja priti zonja duke ngritur në këmbë dhe duke mbështetur duart mbi tryezë. Në një dhomë të vogël nën çatit kësaj shtëpie, banon një djalosh i ardhur nga provinca. Aq i thjesht dhe i butë sa delet që ka kullotur. E kam takuar 2-3 herë të shkallët. Hyra në bisedë me të për të mësuar se mos banonte afër dhomës ku e kemi zakon të mblidhemi. Po të dua, unë atë kam në dorë. E shkruan vjersha në domën e tij të vogël, edhe me sa duket ëndron për mua. Ç'ti them unë do ta kryej. Ai do ta shpjer letrën në pallat. Markezi u ngrit nga karriga dhe u përul para zonjës. Nuk më lat kohë ta përfundoj fjalën kontesh, tha ai. Unë desha të them besnikëria juaj është e madhe, dhe zgjuarësia e bukuria nuk kanë si t'jenë më të mëdha. Kur të përbetuarit po kryenin kështu punën e tyre, Davidi ishte duke u dhënë dorën e fundit disa vargjeve kushtuar dashurisë të shkallët. Dëgjoi një trokitje të ndrojtur në derë dhe kur e hapi, me një trahur të fortë zemrës, pa në prag të saj të panjohurën. Ai u gulxonte dhe merrte frymë me zor, sikur po e ndiqnin këmbë këmbës, dhe syt i kishte të hapur të mëdhenj e pa të keq si të një fëmije. Zotëri, përshpriti ajo, ju kam ardhur për një ndihmë. Besoj se jeni i mirë të zemër hapët. Nuk di ku të kërkoj ndihmë gjetk. As unë nuk e di si u shpëtova rrugaçve. Nëna është duke më dhënë shpirt zotëri. Unë gjej me shkapiteni e rojeve në pallatin e mbretit. Duhet që dikush ta lajmëroj më një herë. A mund të shpresoj? Zonjushe ja priti shkurt Davidi duke ngulur sytë që shkëlqenin nga dëshira për të kryer një shërbim. Shpresat tuaja do të jenë flatra për mua, më tregoni nga duhet të shkoj tek ai. Zonja i dha një letër të vulosur. Kaloni nga porta e jugut, mos harroni. Edhe u thonë erojeve që qëndrojnë atje, Sifteri ka bërktisur çerdhen. Ata do t'ju lënë të kaloni, edhe ju do të veni te porta jugore e pallatit. Përshritni këto fjalë dhe jepni këtë letër atij që do t'ju përgjigjet, le të godas kur të dojë. Kjo është parulla zotëri, që më ka besuar ungji, se tani vendi është quar peshë dhe ka njerëz që janë përbetuar kundër jetës së mbretit. Pa ditur këtë parull, askush nuk mund të hyjë në tokën e pallatit pas perëndimit të diellit. Në qoftë se doni zotëri, dërgojeni këtë letër në mënyrë që nëna ta shohat para se të mbyll syt për gjithmonë. Më jepni këtu, tha Davidi plot zell. Por a duhet ju lejoj që të ktheheni në shtëpi vetëm, kaq vonë? Jo, mos u vononi, çdo çast është i çmuar. Do të vijë një kohë, tha zonja me sytë zgjatur dhe tërheqës si një ciganeje. Do të vijë një kohë, edhe unë do të përpiqem t'ju kthej të mirën me të mirë. Poeti futi letrën në gjy, edhe zbriti poshtë duke bërë nga 2 këmbë shkallë për një herë. Zonja, kur ai u zhduk, u kthye te dhoma poshtë. Markezi ngriti vetulla duke bërë një pyetje të heshtur. U nis ajo për të dërguar letrën. Kush nuk ka mend, ka këmbë. Treza u trondit prap nga një grusht i fuqishëm i kapitenit Derol. Djalli të haj, briti ai, pas kam harruar pistoletën. Edhe unë që nuk mund të besoj armëve të huaja. Merreni këtë, ja priti markezi, duke nxjerrë nga manteli një armë të ndritshme dhe të rëndë, të zbukuruar me lajle prej argjendi. Nuk ka pistol më të sigurt, por keni mendjen se mos është e njeri, ka stemën time, edhe unë tani jam njeri dyshimt. Kësaj natë më duhet të largojmë shumë milje larg Parisit, edhe të gjendem nesër në kështjellën time. E dashura kontesh, jemi gati t'ju ndjekim. Markezi shuajti qirin, zonja e strukur në mantelin e saj, edhe të 2 zotrinjt, zbritën në shkallave në majtë e gishtave
edhe u përzien me turmën që kungzhinte në kaldërëmet e ngushta të rrugës Konti. Davidi ecte me ngutë. Në portën e jugut të oborit të mbretit, një hesht përpaksa nuk ju ngull në kararor, por ai drejtoi majës saj me fjalët: "Skiftjeri ka bërthtisur qerdhen, kalo vlla, tha roja, dhe jepu këmbëve." Te dera jugore e pallatit ai prap që në rrezik të kapej, por fjalët magjike i qarmatosën edhe një herë rojet. Një nga rojet bëri një hap përpara dhe deshi të thoshte le të godas. Mirë po midis rojeve ndodhi diçka e papritur. Një burr me sy të mpret dhe me hap ushtrak çau përmes tyre edhe rrëmbeu letrën që Davidi mbante në dorë. "Eja me mua", tha ai, dhe e futi brenda një sallë të madhe. Kujto ai krisi zarfin dhe lexoi letrën. Ai i bëri shenjë një burri me uniformën e oficerit të pushkatarëve që përkalonte andej. "Kapiten Tetro, arrestoni dhe hidhni në burg rojet e portës së jugut edhe të derës jugore, i zëvendësoni me njerëz të besueshëm." Davidit i tha: "Eja me mua." E udhëhoqi Davidin nëpër një korridor edhe e shpuri në një dhomë të madhe, ku një burr i veshur me rrobe të mbyllta rrinte vetull ngrysur në një kultuk prej lëkure. Këtij burri ai tha: "Madri, ju kam thënë se pallati është mbushur me tradhtar dhe spion, si një bodrum me minj. Ju madri keni menduar se shohen rrën diell. Ky njeri ka hyrë në pallat me mendimin e tyre. Kishte me vete një letër që ja mora. Tani e kam sjellur këtu, që madria juaj të mos mendoj më se zelli im është i tepërt." "Do ta pyes unë", ja bëri mbreti duke lëvizur në kultukën e tij. Vështroi Davidin me sy të turpullt që i xixollonin në çepallat e mufatura. Pojti u gjynjësua. "Nga vjen?" e pyeti mbreti. "Vi nga fshati i Vërnua, krahina e reluar, madri. Ç'pun ke në Paris?" Unë duhet bëhem poet, madri." "Po në Vërnua ç'pun bëje? Kullosja dhe në të timeti." Mbreti lëvizi prap edhe sytë e tij sikur u kthjelluan. "Në përluadhe, si urton, madri. Ti ke kaluar jetën në mes fushave, herët në mëngjes, paguar mirë dita, ke nxjerrë dhëmt nga stani dhe pastaj e shtrirë në barë në shkurre, kopeja shpërndar në përkodër, ke pirë ujë të kulluar të burimit, ke ngrënë bukën e zezë dhe të shishme në hije, duke dëgjuar cingërimin e mbëllënjave, apo nuk është kështu o bari? Si urton, madri?" Ja priti Davidi me një pëshërtim. "Kam dëgjuar dhe bletët duke zukatër, lulem lule, dhe vjelësët e rushit duke kënduar në faqet kodrës." Po, ja prov fjalën mbreti pa ju druar. "Edhe ata do t'i kesh dëgjuar, po mbëllënjave do t'ua kesh vënë veshin patjetër. Ti që i ke dëgjuar, a mund të më thua si të rinin shpesh zogjt në hijen e duajve? Nuk ka vend madhëri ku mbëllënjat të këndojnë aq ëmbël sa në krahinën e reluar. Jam morvatur të shpreh këngën e tyre në disa vjersha që kam shkruar." "A mund t'i rikujtosh këto vjersha?" e pyeti mbreti tër dëshirë dhe kureshti. "Ka kohë që nuk i kam dëgjuar mbëllënjat duke kënduar. Më mirë të shpresh në vjersha këngën e tyre se të sundosh një mbretëri. Brëmave pastaj ti u pri edhe në vënstan dhe uleshe në qetësi dhe paqe për të ngrënë bukën më aq shumë shije. Mund t'i rikujtosh këto vjersha o bari?" "Vjershat tonë kështu, madri", u priq Davidi me një zell plot nderim. "O bari që rrin në hije, shiko dhënë që po lëndrojnë, shiko gjithë që në përvrien tingujt fyllit fluturojnë." Në dasht madhëria juaj ja priti një zëj ashpër. "Unë të t'i bëj një dy pyetje këtij vjershëtari. Koha nuk pret. Ju kërkoj ndjes, madhëri, në qoftë se bëhem tepër i rënd, duke u përpjekur për sigurinë tuaj." "Besnikëria duke somal", tha mbreti, "është aq e sprovuar sa nuk mund bëhet kurrë e rënd." Ul prap në kultuk edhe sytë ju turbulluan përsëri. "Së pari", foli duke, "do t'ju lexoj letrën që ky njeri solli këtu me vete. Sonte është për vjetori i vdekjes së trashëgimtarit Fronit. Në shkofta ai sipas zakonit shkon në mesën e mesnatës për të lutur për shpirtin e të birit. Skiftjeri do godas në kthesën e rrugës Esplanad. Në pas të ndërmend një gjë të tillë, të vihet një dritë e kuqe në dhomën e sipërmet anës veriugore të pallatit, në mënyrë që skifteri të jetë gati." "O bari", tha duka vetë ngrysur, "e dëgjove që është shkruar këtu. Kush ta ka dhënë në dorë këtë letër?" "Im zot", i priti Davidi me zemrën dorë, "do t'ju përgjigjem. Letrën më ka dhënë një zonjë. Ajo më tha se kishte tëmën smur dhe me anën e kësaj letre donte të thriste ungjin të shtrati i saj.
Unë nuk e di kuptimin e letrës, por jam gati të betohem se gruaja është e bukur dhe e mirë. Na përshkruaj këtë grua, urdhroi duka me zë të ashpër, dhe na thuaj si u mashtrove prej saj. Ta përshkruaj atë? Tha Davide me një buzëqeshje të ëmbël. Si të gjej fjalë që të paraqitet ajo mrekulli? Ju them vetëm se ajo përbëhet prej dritës së diellit dhe prej hijes së natës. Shtatin e ka si selvi edhe ecën plot bukuri e hirë. Sytë i ndryshojnë kur e vështron, herë janë të rrumbullakta dhe herë gjysmë të mbyllura, si dielli që lëshon rrezet përmes ereve. Kur vjen, të bëhet se je në qiell. Kur ikën, të duket se nuk ka mbetur asgjë, veç se një kundërmim lulebor. Unë e kam parë me këto dy sy në rrugën Konti, në shtëpinë numër 29. E shtëpia që përruajmë prej kohësh, tha duka duke ju drejtuar mbretit. Me gojen e këtij vjershëtari, tani kemi një përshkrim të konteshës famkeqe, kebedo. Madhëri, tha Davidi me seriozitet, shpresoj se fjalët e mia të shkreta nuk kanë bërë gjë të padrejtë, e kanë vështruar në sy atë zonjë. Jep kokën se është një engjëll, si do qoftë puna e kësaj letre. Duke ja nguli syt Davidit, do të vë në provë, tha i ngadalë. Do të vishesh si mbret edhe do të veshësonte me karrocë për të parë meshën. A e pranon këtë provë? Davidi vuri buzën në gaz. E kam shikuar në sy, tha i. Provën time e kam bërë. Ju mund të bëni si doni provën tuaj. Një gjysmore para se të binte ora 12, duka domal me duart e tij vendosi një llamp të kuqe në një dritare të pallatit që binte nga jug perëndimi. 10 minuta para 12-s, Davidi, i veshur si mbret, eci ngadalë nga pallati mbretëror, gjerte karroca që e priste jashtë. Duka ndihmoi që të hypte dhe mbylli karrocën. Karroca u nis drejt katedrales. Në një shtëpi që ndodhej tek thesa e rrugës Esplanade, kishte dhënë pusi kapiteni Tetro me 20 veta, gati për t'u vërsulur të përbetuarve sapo të dilnin. Mirë po për një arsye apo për një tjetër të përbetuarit kishin ndryshuar planin e tyre. Kur karroca mbretërore u kap në rrugën Christopher, pa arritur në rrugën Esplanade, doli kapiteni Derol me bandën e vrasësve të mbretit dhe jodh karrocës përsipër. Rruget, sado që të habitur nga ky sulm i parakohshëm, zbritën nga karroca dhe luftuan me trimëri. Po tjera e njerëzve që përlesheshin i tërhoqi vëmendjen kapitenit Tetro, që ja behu me njerëzit e tij. Mirë po në këtë rrëmuj, Deroli tërbuar, kishte hapur derën e karrocës së mbretit, kishte drejtuar armën kundër trupit njeriu që rrinte brenda dhe ja kishte shkrepur. Me të ardhur forcat besnike, rruga u mbush me zhurmë dhe britma, por kuaj të harbuar ikën me vrap. Mbi stokun e karrocës, dergjej trupi i vdekur i një poeti fatkeq, i një mbreti të gënjeshtërt, i vrarë nga plumat e markezit de Beaupertuis. Rruga kryesore. Rruga vazhdonte për 3 milje dhe pastaj kryqëzoi në një kënd të drejtë me një rrugë tjetër më të gjerë. Davide qëndroi për një kohë në këmbë ndërdyshas dhe pastaj ul për të pushuar buzë saj. Se ku shpinin këto rruga i nuk e dinte, secila dukej sikur e ndjelte në një botë të madhe me fate dhe rreziqe të ndryshme. Tek qëndronte Davidi i shkuan sytë e një ylli të ndritur, një yll që ai me Ivonën e kishin zgjedhur si yllin e tyre. Ky e bëri që të binte në mendime edhe të kujtonte Ivonën. Mos ishte ngutur tepër. Përse të baraktiste të dashurën dhe shtëpinë për disa fjalë të ashpra të shkëmbyera mes tyre. Mos ishte dashuria kaq e brisht sa xhelozia të atyre kaq lehtë. Mëngjesi ka sjellur gjithnjë me vete shërim për zemrën e vrarë në mbrëmje. Kishte prap kohë të kthehej në shtëpi, pa mësuar gjë banorët e fshatit të vogël Vernua, që tashti kishin rënë në një gjumë të ëmbël. Zemra e tij përkiste Ivonës, atij ku kishin jetuar gjithnjë. Ai mund të shkruante vjersha të gjente lumturinë. Davidi u ngrit në këmbë dhe mendimet e rënda të shmendura që shqetësonin u zhdukën. Me jap të vendosur u kthye nga kish ardhur. Kur arriti në Vernua, dëshirës për të parë botën, nuk i kishte mbetur as gjurma më e vogël. Te kalonte pranë stanet, dhënt u tremën dhe u mblodhën grumull, duke dëgjuar hapjen e njohur që po kthehej vonë. Davidit ju ngros zemra nga blegërimi i tyre. Hyri vjetur as në dhomën e vogël dhe u shtri në shtrat, shumë i lumtur se këmbët e tij atë natë kishin shpëtuar nga mundimi i rrugëve të reja dhe të panjohura. Sa mirë njihte zemra e gruas.
Të nesëm në mëngjes Ivona qëndronte te pusi buz rrugës, ku ishin mbledhur të rejat për të mos lënë priftin pa punë. Ajo kërkonte mbi bisht syri Davidin, sado që buza e rrudhur tregonte se kishte ngulur këmbë në të sajen. Davidi vështroi po të rëmbur dhe nxorri një fjalë pajtimi. Më vonë dhe një të putur, kur po ktheheshin së bashku në shtëpi. 3 muaj më vonë u martuan. Jati Davidit ishte zot shtëpie i mirë, edhe punët e shkonin për së mbari. Bëri një dasëm aq të madhe sa 3 milje rreth e për qarku nuk flitej për gjë tjetër. Në për rrugë vargu i desmorëve dhe më vonë të gjithë hodhën vallën në një lugadh. Për të zbavitur mysafirët, nga dreu erdhi teatri i kukullave me një iluzionist. Pas një viti kur vdiqi ati, Davidi trashëgoi dhënt me gjithë shtëpi. Ati i ke qelluar edhe anvisa më e mirë e fshatit. Veç t'i shihnin si shkëlqenin në diell kovat e qumshtit dhe kazanet e bakër të Ivonës. Do të kishit humbur dritën e syve, sigurisht, po të mos i kishit hedhur syt në oborr, se shtretërit e luleve ishin aq të hishëm dhe të larm sa do të vështronit më njëherë. Lëre po të kishit dëgjuar këngët që këndonte Ivona, të cilat kumbonin gjerë të gështenja e madhe që mbulonte me hijen e saj farkën e plakut gryno. Por erdhi dita kur Davidi nxorri një letër nga sirtari që kishte qëndruar i mbyllur për një kohë të gjatë, dhe filloi të hante më dhëm majën e penës. Pranvera kishte ardhur prap dhe i mallngjente zemrën. Ishte poeti i vërtet, se tani Ivona pothuaj që harruar. Jeshja e njohur me tokës e kishte rrëmbyer dhe nuk i lente të qetë. Kundërmimi i drujmëve dhe luadhave ngacmonte dhe e prekte thellë. Çdo ditë dilte për të kullotur dhënt dhe në mbrëmje i kthente shëndoshë mirë. Tashti veç shtrije në hije dhe shkruante vargje në copa letra. Delet shpërndaheshin në faqet kodrës, edhe në këtë kohë ujqirt suleshin nga pylli për të shkruar qingjat. Vjershat e Davidit sa vinen e shtoheshin, ndërsa kopeja e tij sa vinte e paksohej. Funda dhe karakteri i Ivonës u bën të mpret, edhe të folurit e saj u bëi ashpër. Kovat dhe kazanet e humbin shkëlqimin, të cilin e morën sytë e saj që lëshonin një vëzullim të lig. Ajo qortonte poetin se nga pakujdesia po i shuaj kopeja edhe po i rënoi shtëpia. Davidi pajtoi një djalë që i ruante dhënt edhe vazhdoi të shkruante vjersha. Varjyri e shkonte kohën duke fjetër. Ujqërit nuk e humbën kohën e tyre, edhe arritën në përfundimin se poezia apo gjumi nuk kishin ndonjë ndryshim të madh mes tyre. Pra kopeja dal nga dal po paksohej. Ivona tërboi gjithnjë më fort. Rastiste që ajo të qëndronte në obor dhe të shante me sa zë kish Davidin që rrinte pranë dritares nën çati. Atëherë ju do ta kishit dëgjuar zërin e saj gjerë të gështenja e madhe që i bënte hije farkës së plakut gryno. Zoti Papino, noteri shpirt mirë dhe i urtë që e kishte zakon të fuste hundët në punët e botës, i ranë erdhi kësaj pune. I vajti në shtëpi Davidit dhe i tha: "I dashur mik minjo, dikur pa të vënë vullën në certifikatën e martesës së tyteti. Nuk do të kishte hidhërim më të madh për mua se sa të vija vullën në dëftesën e falimentimit të të birit. Kështu si po shkojnë punët, nuk je larg rënimit. Po të flasim mik i vjetër. Tani dëgjoj këtu. Siç e shoh, ti qen ke dhënë pas poezisë. Në Dr kam një mik, një farë zoti Bril Shosh Bril. Ai banon një shtëpi të mbushur plot e përplot me libra, midis të cilave ka ruajtur sa për vete një skut të vogël. Është një burr i ditur ai. Nuk lë vit pa shkuar në Paris. Është i zotit të tregoj kur u hapen katakombet, si u janë gjetur emrat yjeve, përse shaptori e ka sjepin e gjatë dhe shumë gjëra të tjera. Kuptimi dhe forma një vjershe janë për te një gjë kaq e thjesht sa blegrimi deles për ty. Do t'i shkruaj një letër edhe ti do t'i dërgosh vjershat që ke bërë. Këto vjersha ai do t'i lexoj, që ti ta dish mirë të shkruash prap, apo ta mbledhësh më mirë mendjen te gruaja dhe puna jote. Shkruajeni letrën, ja priti Davidi. Më vjen keq vetëm pse nuk ma përmendet këtë punë përpara. Të nesër më nagim Davidi po udhtonte për në Dr me vjershat e çmuara në sjetull. Në mesditë ai fshiu këmbët para shtëpisë së zotit Bril. Ky burr i ditur i hapi derën, hapi letrën e zotit Papino edhe përpiu për mbajtjen e saj nëpërmjet syzeve vëzëlluese, ashtu siç than dielli ujin. Zoti Bril mori Davidin në zyrën e tij edhe uli në një kënd të vogël që ishte rrethuar nga të katër anët për një grumbull i librash. Zoti Bril ishte burr me ndërgjegje.
Ati nuk jo drot asnjë piku kur pa këtë ndërshkrim 4 gishtat trash që ishte bërë si gyp edhe me zjerrin të shtruar. Ai vuri ndërshkrimin në gjuhë dhe I hyri të lexuarit. Nuk la gjë të shpëtonte. Ju fut ndërshkrimit si një krim që bren një arr edhe do t'i hajë bërthamen. Në këtë kohë Davidi rrinte në qoshin e tij të rrembur nga valët e atyre librave që dukej sikur I përplaseshin nga gjitha anët. Filluan t'i shungullinin veshët. Ai nuk kishte as hartë, as busull për të lundruar nëpër këto ujëra. Gjysma e njerëzve të botës, mendoi Davidi, nuk do bëj tjetër veç se të shkruaj libra. Zoti Bril arriti te faqja e fundit e vjershave. Pastaj hoqi syzet dhe fshiu qelçet me një shami. Si e kam mikun tim Papino? Pyeti ai. Shëndoshe mirë, ja priti Davidi. Sa dhen keni, zoti Minjo? 309 ishin kur I numërova dje. Kopeja nuk më ka shkuar mbar, shumë kanë rënë nga 850. Pas keni grua shtëpi dhe nuk jetoni keq. Edhe në ty pas kanë sjellur begatin. Ju delni luadheve, jetoni në ajër të pastër dhe hani me shije bukën tuaj. Nuk keni tjetër veç se të ruani kopen tuaj edhe të shklodheni në prehër të natyrës, duke I vënë veshin cicërimit të turtujve në pyll. A kam drejt gjë këtu? Po, kështu është, tha Davidi. I lexova të gjitha vjershat tuaja, vazhdoi zoti Bril, duke hedhur syt në oqeanin e librave, sikur të kërkonte në horizont në një vel. Shikoni ndritare, zoti Minjo, edhe më thoni të shihni në atë dru. Shoh një korb, tha Davidi pasi shikoi ndritimin e treguar. Ky zok, tha zoti Bril, më jep gjithë një zemër kur më vjen të heq dorë nga kryerja e një detyre. Këtë zok e njihni, zoti Minjo, ai është filozofi I shpendëve. Korbi është I lumtur, se I nështrohet fatit që I takon. Nuk ka zog aq të gëzuar dhe të ngopur sa korbi me syrin e tij tallës dhe me hapin e tij të thyer. Në fusha gjen çdo zemra, kur nuk është hidhruar se nuk I kanë qelluar pendët të larme si ato të trishtirit. Po zërin që I ka dhënë natyra, a ja keni dëgjuar, zoti Minjo? A mendoni se Bilbili është më I lumtur? Davidi u ngrit në këmbë. Korbi kriti me zë të ngjirur nga dega e trurit. Të falemderit, zoti Bril, tha I ngadalë. Pra, midis gjithë këtyre të kriturave korbash, nuk pas ka asnjë cicërim Bilbili. Po të kishte, nuk do më kishte shpëtuar, tha zoti Bril me një pëshartim. Nuk kam lënë fjalë pa lexuar. Jetojini poezinë tuaj djalosh, por hiqni dorë nga të shkruarit e saj. Ju falemderit, tha prap Davidi. Tash I do të kthehem të dhënët e mi. Në qoftë se doni të ham bashkë, tha dietari, besoj se nuk ju vjen keq për fjalët e mia. Unë do të përpiqem të paraqes më hollësisht pikpamjen time. Jo, ja priti poeti. Më duhet kthehem në fshat kullos dhënët e mi. Kështu, me vjershat në sjetull, ai mori prap rrugën e Vernuas. Kur arriti në fshat, u fut në dyqanin e një far kajgleri, një qifut nga Armenia, që shiste blinte që binte në dorë. Mik, I tha Davidi, ujqërit e pyllit po më shyen delet. Duhet blej një armë zjarri për t'i mbrojtur. Mos keni gjë për të më dhënë. Sot nuk më paske ardhur me këmbë të mbarë, mik I dashur, ja priti kajgleri duke hapur krahët. Me sa duket, do të shes një armë me 10 e vlerës së saj. Nuk ka një javë që I bleva një tregtari ndëcak, një qerre plot gjëra të ndryshme, të cilat I kishte mbledhur kur u shit në ankant pasuria e një pasaniku të madh. Ishin vënë në shitje kështjella dhe prona dhe një zotërie të rëndë. Tituit nuk ja di, I cili ne pas ka qenë mërguar për pjesëmarrje në një komplot kundër mbretit. Midis gjërave tjera ka dhe armë zjarre të zgjedhura. Këtë pisjoll, armë princash, do ta shes vetëm për 40 franga, miku im. Edhe po të humbas 10 franga, ose ndoshta ju duhet kjo pushka e gjatë. Jo, po marr pisjollën, tha Davidi duke hedhur të hodhat në banak. A është e mbushur? Ta mbushon, ja priti kajgleri. Edhe po të mjepni edhe 10 franga të tjera, jam gati t'ju shes edhe ca barut dhe plumba. Davidi futi pisjollën në gjih edhe u nis për në shtëpi. Kur arriti nuk I gjeti Ivonën brenda, se kohët e fundit ajo kishte bërë zakon të vendet e fqinjet. Në vatër kishin mbetur ca thëngjinj të ndezur. Davidi hapi derën në qelarit dhe I hodhi vjershat në zjarr. Tek po merrnin në flak, letrat lëshuan një krismë të ashpër dhe çuditshme, bashkë me tymin që digjej në proxhak.
Kritja e korbit, tha poeti, hypi lart në dhomën e tij dhe mbylli derën. Në fshat mbretëronte një qetësi kaq e plotë, sa shumë veta dëgjuan të shtonat e një pisjolle të madhe. Të gjitha ishin vrapuar te shtëpia e Davidit edhe u ngjiten shkallëve të shqetësuar nga tymi që delte jashtë fjolla. Burrat e shtrin kufomën e poetit mbi shtrat, duke përpjekur ashtu si u vinte dorësh të fshihnin pendet e korbit të shkret. Gratë nuk pushonin së foluri, duke urvatur që t'i kalonin njëra tjetrës në shprehje dhe mshurie. Zoti Papino, të cilin Hunda e kishte tërhequr atje lart në të parët, mori armën në dorë dhe vështroi lajlet e argjënta të dorezës me një shprehje të përzier hidhërimi dhe admirimi. Tërhoqi në një anë priftin dhe i tha: "Qënë kanë armët e